Zotri Vega e malishe e vash një nga komunat me numrin më të matë të infektuarve me koronavirus, por që disa dit nuk keni pasur rastet e reja të infektimeve. Na thoni si është gjendja aktuale në komunën tuaj. Po, është vërtet se kemi qenë një ndër komunat me personat më shumë të infektuar. Numri i tyre ka qenë 70 dhe tani që dita 6 sot që nuk kemi rastet e reja, po besoj që ndoshta veç ju kanë dol përhapja, rruga përhapjes së virusit. A ka më pak raste pozitive për shkak të mungesës së testimeve apo për shkak të disiplinës së qytetarëve në respektimin e masave të Ministrisë së Shëndetësisë? Për sa duhet, sa persona duhet të nështërën testimeve, nuk jam gjendje unë me e thonë, ato duhet të thëtë Institutit Kontakt i Shëndetit Publik, ata e kanë marrë shënimet e personave të kontaktit me ndërës të infektuar. Masat cilat janë marrë, pavarësisht se janë marrë masa bukur tashtra janë, për kufizimin e mërësisë e vizës, njerëzën e gjithatë, më mërë menjës që ka dihu për mirë kjo punë dhe kjo është një qëtësim i kësaj rëthonë në komunën në Malishevë. A pritet sot ndo një testimi qytetarve të dyshuar për koronavirus nga kjo komunë? Institutit Kombëtarë Shëndetit Publik e kanë bërë që një përgjëzërin sot, i kanë bërë disa testime. Nuk jam gjendje me thata ma kompetent, janë se a jënë të testime të mbësa të reja, apo janë të kalumët, bëse që janë mbësa që bërë për herën e dytë. Dhe kanë ma tirë për 120 rastin atë. Deri me tani i keni 34 qytetarë të shëruar. A ka ndër një rast tjetër që tani më është në prag të shërimit? Sigurisht prisit në zdatët më rëmje, dorë në zdatët e këtyne dhe përprismi që endë të kemi të shërum nga kja, nga këtu analiza që bëhen sëtë, kemi endë të shërum një asë nga Malishevë, edhe tani është nëmë 34 shërumve edhe 35 qende janë në proces. Sa i përket furnizimit me materiale mbrojtëse, keni ndonjë mungesë? Natyrisht se mungesa gjithëherë ekzistojnë, kemi pak a shumë një përkujdese më të mëdha tani nga Ministria e Shëndetësisë, ku edhe fundit na kanë furnizuar edhe jemi në kontakt me ministrin për çdo ditë dhe ndonjëherë kemi bisedu. Edhe besoj javët e ardhshme do të bëjmë para furnizimit për Malishevën. Apo ne do të shkojmë bishë në shtetëtorve dhe në ditë bën të rrushëm, ti dëgjoj si gjenjimet edhe të ekspertëve që janë mi edhe gjitha institucionet qendrore po edhe institucionet komunale këtu, bon durushëm të largohen lëvizjeve, grumbullimit njerëzve, të kenë kujdes, kudo që janë të kenë kujdes gjithëherë, të kenë kujdes shtu, për është se unë e mendoj se kjo nuk ka kaluar në Malishevë. A zotri Begaj, faleminderit për kohën tuaj. Sukses dhe juve.